Një gjë është e sigurt, ajo që bërë Edi Rama në fjallën e ti, në New York, është qëndrimi i Shqipërisë. Ajo që talën ju, nuk i bëni mirë dhe nuk i bëni nder çështjeve shqiptare, por ne e dim tashmë, Sali Berisha, çështjet kombëtare, sa herë ka pasur mundësi, i ka sabotuar. Ka sabotuar dhe ka ndihmuar serbët në Bosnjë-Hercegovinë me shkeljen e embargos, dhe kjo është e vërtet, dhe bëhuni gati ta pranoni paktën të kërkoni ndjes kur të miratojmë rezolutën, merë fjallën Tritan aty dhe thuaj kërkoj fjallë, kërkoj falje se si drejtori kompanisë Shqiponia, me urdhër Saliut kam shkelur embargon, bëja Tritan se s'do kesh më mundësi ta bësh, thuaj aty po, kërkoj shumë ndjes Shqipërisë dhe Shqiptarve që e shkela, pastaj me sulmin ndaj Rambujes, mos harroni atë, pastaj me gjitha veprimet e tjera, antikomtare, harrojeni ju, se ju mund të bëni pis integritetin institucional Shqipërisë. Shqipëria sot drejton institucionin më të rëndësishëm sigurisë në botë dhe natyrshëm atje ku duhet, po e bën këtë betejë. Ju për agjendat tuaja e sjell Ali Bejaj në mëngjes, pastaj vjen mazdite Tritani, mbledh sa firma Tritani, fut një poshtë Albana, nxirr një lart Saliu, ky është shteti. Po pra, ju as keni për të ardhur në një pushtet. Faleminderit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.